ai ishte shoku i të gjithve. Pejgamberi ju një dashur jeton të pran të gjitha shtresave të popullit. Të gjithë që kishin ndonjë hall, pyetje ose vështërsi, vraponin tek ai. Ai ishte një pejgamberi lavdruar, edhe në tokë, edhe në qiell. Ishte njeriu më i bukur i kësaj gjithësie. Edhe pse ishte kështu, ai nuk mburrej as pak, por interesohej për të gjithë. Fëmijët vraponin për tek ai, ndërsa të rinë e pyesnin vetëm atë. Edhe gratë çdo hallja parashtronin atij. Po ashtu, edhe të moshuarit shpresonin tek ai. Ndërsa vetë ai të gjithëve u shfaqte dashuri, lumturi edhe zgjidhje, sepse ai ishte pejgamberi më i zgjedhur i Allahut. Profeti i dashur, një ditë të javës ua kishte ndarë grave. Kur vinte ajo ditë, të gjitha gratë mblidheshin dhe i bënin pyetje pejgamberit alayhis salam. Kështu, edhe gjatë një dite të tillë, gratë ishin mbledhur tek profeti i dashur. Të gjitha së bashku flisin nga një gjë dhe i bënin pyetje atij. Ato o flisin me zë të lartë, ajsa zëri i tyre ja kalon të zërit të pejgamberit. Madje, as që kuptoje fare se çfarë thonin. Ndërkaq, ai pa u zemëruar as pak dhe pa i bërtitur as njërës, pa zithte problemet. Pikërisht, në ato momente, nga jashtë u dëgjua zëri i Hazret Omerit. Gratë, me një frikë të madhe pushuan. Për një qast, zëri i tyre u ndërpre. Kur Hazret Omeri hyri brënda, nuk të qohej as një zë. Si kur nuk ishin ato që ja ndërprisnin fjallën njëra tjetrës dhe i bënin pyetje me zë të lartë pejgamberit. Ndërprerja e kësaj rëmurje me ardhjen e Hazret Omerit ja tërhoqi vëmendjen pejgamberit. Në fytyrën e tij si trëndafil u duk një busjeshje. Hazret Omeri pyeti me kujreshtje: "Shpirti im të qoftë falë, i dërguar i Allahut. Allahu u ashtoft gëzimin. Për çfarë qeshët?" Profeti i dashur alayhis salam i tha: "Më pëlqeu sjellja e këtyre që janë mbledhur pranë meje. Si pushuan sa i dëgjuan zërin tënd?" Hazret Omeri i tha: "O i dërguar i Allahut, ju e meritoni më shumë këtë respekt." Prandaj u kthye nga gratë dhe u tha: "Ah, ju armiket e vetvetes. Do më thonë ju keni turp nga unë e jo nga i dërguar i Allahut, ë?" Gratë i thanë: "Ti je më jashpër se i dërguar i Zotit. Je më pak tolerant se ai. Prandaj u sollëm kështu." Profeti i dashur e zbuti bisedën duke u thënë: "Po thonë të vërtetën, Omer. Nëse shejtani takohet me ty në rrugë kur ti ecën, për Zotin, ai e ndërron rrugën." Të gjithë qeshen pas këtyre fjalëve të tij. Pejgamberi i dashur, me të vërtetë, ishte shoku i të gjithëve, njeriu fytyrndritur. Një ditë, afër Medinës, po qëndronte një karvan. Në të ishte një deve me qime të kuqe. Kur pejgamberi i dashur po kalonte atje, e pa atë dhe e pëlqeu. Ju afrua më njëherë karvanit dhe pyeti për çmimin e deves. Njerëzit e karvanit i treguan se për çfarë çmimi mund ta shisnin deven. Por pejgamberi në atë çast nuk kishte para me vete. Prandaj u tha atyre se kur të shkonte në shtëpi, do t'ua dërgonte paratë e deves. Ata pranuan dhe ja dorëzuan deven. Njerëzit e karvanit nuk e dinin se ai ishte pejgamberi i fundit. Pasi ai iku, ata filluan të dyshonin. "Çfarë bëm ne kështu? Ja dorëzuam kafshën pa njohur fare. Po sikur të mos na i japi paratë." Një grua prej tyre u tha: "A nuk e pat me kujdes?" Fytyra e tij ndriçonte si hëna 14-çe. "Ne deri sot nuk kemi parë njeri me fytyra ishtë ndriçme." "Jini të qetë. A i pa tjetër do t'i dërgoj parate dhe ves." Kur mbromja ra, doli se gruaja kish pasur të drejt. Pejgamberi i dashur alayhis salam ua kish dërguar borxhin e deves njerëzve të karvanit. Madje, duke shfaqur sjellje të mrekullueshme, ua kish dërguar edhe ushimin e mbrëmjes.
njerëzit e karvanit u habitën para premtimit, besnikërisë dhe sjelljes së shkëlqyer të pejgamberit ton, alehi selam. Ata që besuan pejgamberin, pa e parë. Profeti i dashur alehi selam, herëherë u bënte pyetje interesante shokove të tij. Ashtu që ti bënte ata të mendonin. Një ditë, përsëri, ndërsa ishin bashk, i pyeti. Sipas jush, kush është më i lartë për nga aspekti i besimit? Sahabët u përgjigjen. Janë ëngjët e i dërguar i Allahut. Pejgamberi u tha. Në fakt, ata janë ëngjët, por unë nuk pyeta për ta. Atëre janë pejgamberët, than ata përsëri. Janë edhe pejgamberët, por unë nuk pyeta as për ata. Tha pejgamberi i dashur. Pas kësaj, sahabët menduan përsëri. Njëri prej tyre tha. Atëre janë dëshmorët o i dërguar i Allahut. Profeti alayhis salam u përgjigj duke u thënë. Nuk po pyes as për ata. Është e vërtet se edhe ata janë njerëz shumë të lartë tek Allahu. Sahabët u bën shumë kureshtar. Vallë, kush mund të ishin ata njerëz në tokë që janë më të lartë për nga besimi? Prandaj pyetën përsëri. Kush janë ata u i dërguar i Allahut? Pejgamberi i dashur u përgjigj. Ata janë njerëz që tani nuk ndodhen në këtë botë. Do të vinë në këtë botë pas meje dhe do të më besojnë mua pa më parë fare. Ata do të më duan shumë, do ta lexojnë Kur'anin e lartë dhe do t'i zbatojnë urdhrat e tij. Ja, ata janë njerëzit më të lartë për nga besimi. Sahabët menduan për njerëzit që do të vinin qindra vite pas tyre. Dhe për shkak se do t'i besojnë pejgamberit pa e parë dhe do t'a dashurojnë atë me gjithë zemër, ata do t'a fitojnë lavdrimin e pejgamberit tonë të dashur. Prandaj, sahabët ndjenë ngrohtësi dhe dashuri të veçantë kundrejt vëllezërve të besimit që do të vinin disa shekuj pas tyre. Pejgamberi i sjelljeve të mrekullueshme. Pejgamberi i dashur i kishë sjellë civilizim, shoqërisë së tij dhe mbar njerëzisë. Sahabët prej tij ishin mësuar se si duhet të silleshin në shoqëri. Ai donte që muslimanët të ishin të sjellshëm ndaj të gjithë njerëzve. Ai gjithmonë vetë sillej kështu dhe ishte i rregullt në zbatimin e rregullave të sjelljes. Kur takohej me dikë, pejgamberi i dashur së pari i jepte selam. Pastaj i jepte dorën. Kur hynte në ndonjë vend, së pari i jepte selam dhe pastaj pyeste: "A mund të hyj brenda?" Në atë vend hynte vetëm pasi t'i jepej leje. Ati nuk i pëlqente sjelljet e atyre që nuk vepronin kështu, dhe i qortonin ata. Një ditë erdhi tek ai dikush që quhej Kinde. Ai kishte me vete një këlysh dreri, qumësht dhe drurë. Kindeja u fut brenda pa marr leje dhe kështu hyri tek pejgamberi i dashur. Pejgamberi u shqetësua nga kjo sjellje jo etike e Kindes. Andaj i tha: "Ktheu prapa, jep selam dhe pastaj hyr brenda." Pas këtyre fjalëve të pejgamberit tonë të dashur, Kindeja u kthye prapa, dha selam dhe pastaj hyri brenda. Në këtë mënyrë, ai mësoi nga i dërguar i Allahut se si duhej të sillte. Dhe tani nuk e harroi kurrë më që duhet të trokiste dhe të pyeste përpara se të hynte brenda diku. Jetesa e lumtur në shoqëri ka edhe rregulla të caktuara. Më të rëndësishmet nga këto rregulla janë: të kërkosh leje, të japësh selam dhe të lutesh për mirë. Pejgamberi që nuk zemërohej me fëmijët. Në Medine jetonte një fëmijë varfër. Ai kishte shumë uri. Kur po kalonte pranë një bahçeje plot me fruta, aty pa hurma të verdha si flori dhe të freskta në një deg. Ati i shkoi lëngu për goje, shikoi rreth e rrotull dhe e pa se nuk ishte askush. Mori një gur nga toka dhe u hodhi degëve.
hurmat ran në tokë. Ai mblodhi hurmat e rëna dhe filloi t'i hante. Pikërisht në atë çast, erdhi pronari i bahçes dhe kapi fëmijën. Sytë e fëmijës u përlotën nga frika, ndërsa ai filloi t'i lutej. Xhaxhi, kur më nuk do të përsëritet, kur nuk do të gjuaj me gur hurmave, ju lutem, mos më rrihni. Burri i bërtiti. Kjo nuk është hera e parë që u ke rënë me gur hurmave. Pastaj, si që kishte kapur fëmijën, e dërgoi tek pejgamberi dhe i tha. O i dërguar i Allahut, ky fëmijë u gjuan me gur hurmave tona. Nuk po ja dal dot me të, prandaj u asolla juve. Profeti ynë i dashur shikoi fëmijën me dashuri. Pastaj me zërin e tij të ëmbël e pyeti. Biri im, pse u gjuan me gur hurmave? Fëmija i tha. Për t'i ngrënë. Pejgamberi e këshilloi. Edhe një herë mos bëj kështu. Hanga ato që bie në tokë. Ja ledatoi kokën dhe u lut për të. O Zot, furnizoje këtë fëmijë. Fëmija u largua prej aty i gëzuar që i kishë marrë lutjen e pejgamberit ton të dashur, sallallahu aleyhi wasallam, edhe lejen e ti për të ngrënë nga hurmat që bien në tokë. Të moshuarit nuk mund të hynë në xhenet. Në çdo fjalë të profetit ton të dashur, pa tjetër kishte një sjellje të mirë. Kur fliste, ai nuk i bezdiste njerëzit, ndërkaq veçanërisht dëshironte të bënte shaka me fëmijët, me të moshuarit, me të varfrit, edhe me ata që prisnin dashuri nga ai. Një ditë, tek ai kishte shkuar një plak, e shtyrë në mosh. Shije qartë se plaka do të kërkonte diçka nga profeti ynë i dashur. Duke u turpëruar dhe me vështirësi, ajo tha. O i dërguar i Allahut, a mund t'i luteni Allahut që të më fusë në xhenet? Pejgamberi ynë i dashur e shikoi plakën dhe duke buzëqeshur i tha. Plakat nuk mund të hyjnë në xhenet. Plaka nuk e priste një përgjigje të tillë dhe u mërzit shumë. Me një herë u ngrit dhe shkoi në shtëpi, pa i dhënë kohë pejgamberit që ta mbaronte fjalën. Ajo mendonte se nuk do të shkonte në xhenet. Të arsye, kishte filluar të qante me dënes. Por, pejgamberi ynë i dashur kishte bërë shaka me të. Që të mos mërzitej, i dërgoi lajm. Shkoni dhe i thoni, të moshuarit nuk mund të hynë në xhenet, sepse të gjithë do të hynë në xhenet të rinj, edhe nëse kanë vdekur të moshuar. Kur i arriti përgëzimi pejgamberit ton të dashur plakës së moshuar, asaj i pushuan lotët. Fytyra e saj u bë si lulet kur çelin. E lumtur dhe tepër e gëzuar, falënderoi Allahun e lartë. Që nga ajo ditë, i shtoi edhe më shumë lutjet dhe gjithnjë bënte më shumë ibadet. Gara në vrapim mes pejgamberit dhe bashkëshortes së tij. Profeti ynë i dashur alayhis salam sillej shumë butë me gratë. I mbronte ato si një trëndafil. Nuk i lëndonte dhe nuk i mërziste kurrë. Ai ishte një bashkëshort shembullor dhe baba i një familjeje shembullore. Hazreti Aishe ishte gruaja që ai donte më shumë pas Hazret Hatixhes. Ajo ishte një grua shumë e zgjuar dhe mjaft inteligjente. Një ditë, së bashku kishin dalë në një udhëtim të gjatë. Shkretëtira e shkret ishte shumë e gjatë. Profeti ynë i dashur alayhi salam i tha Hazret Aishes. Aishe, eja të bëjmë gara vrapimi. Pastaj së bashku vrapuan në rërën e pafund. Hazret Aisha ishte re dhe shpejt, më në fund ajo e fitoi garën. Profeti ynë i dashur e shikon të gruan e ti duke i buzqeshur. Pastaj kaloi një kohë gjatë. Përsëri një ditë, derisa ishin në rrugë, profeti ynë i dashur i bëri një propozim të tillë gruas së tij. Aisha, eja të bëjmë gara. Hazret Aisha e pranoi përsëri propozimin e bashkëshortit të saj. Por ndërkohë, ajo ishte trashur pak.
Profeti Alayhis Salam dhe grua e tij e dashur vrapuan mbi rërën e butë. Kësaj radhe garën e fitoi profeti ynë, ndërsa Hazreti Aisha ngeli në mes të rrugës. Me këtë rast, pejgamberi duke buzëqeshur, ja vuri dorën mbi supin e gruas së tij dhe i tha: "Mos u mërzit, Aisha. Tashmë jemi një me një. Pra, jemi barazim. Lutja që të mbron nga çdo e keqe." Në qytetin e ndritshëm të Medinës, mbretëronte një atmosferë paqeje. Nevojtarët, ata që kërkonin lumturi dhe ata që ishin në vështërsi, gjithmonë shkonin tek pejgamberi dhe gjenin zgjidhje për hallet e tyre. Profeti ynë i dashur i jepte shumë rëndësi lutjes. Ai dëshironte që në çdo punë që bëhej, të bëhej lutje dhe t'i kërkohej ndihmë Allahut. Ai gjithmonë lutej, edhe kur shtrihej në shtrat, edhe kur zjohej, edhe kur shëtiste. Atyre që vinin tek ai, gjithmonë në thoshte: "Kur të hyni në shtrat, thoni: Të kërkoj mbrojtje ty, o Zoti gjithësisë, nga i keqja e të gjithë krijesave. Nëse luteni kështu, inshallah asgjë nuk do t'ju dëmtoj." Një ditë, profeti e pyeti njërin që e kishte pranë: "Çfarë thua kur hyn në shtrat?" Burri, me aq sa dinte, i tha: "Unë them, o Zot, ushtriva me emrin tënd, mi falë mëkatet." Profeti Alayhis Salam i tha: "Shumë bukur, Allahu të falt." Këto këshillat të ti u përhapën gjithë kund në për njerës. Edhe fëmijët e vegjel filluan të luteshin në këtë mënyrë. Ushtriva në të djathë, u ktheva në të majtë: "O Zot, më jep iman dhe Kur'an. Të lutem, më bëj një rob të mirë para teje." Paqja qoftë për pejgamberin ton, Alayhis Salam. Allahu na ruajt neve. Ai që mashtron nuk është prej nesh. Tashmë në Medinë bisundonte drejtësia që kishte sjell Islami. Pa drejtësitë dhe mashtrimet kishin marrë fund. Pejgamberi ynë i dashur nganjëherë dilte në treg dhe kontrollonte mos bëhej ndonjë padrejtësi. Një ditë, profeti ynë i dashur po ecte në tregun e Medinës. Kështu ju afrua vendit të një burri që shiste drithra. Buri i kishte vënë thaset e mbushur me grur, misër dhe oriz, njëri mbi tjetrin. Pejgamberi ynë i dashur, ashtu si ishte i edukuar, e futi dorën në njërin prej thasëve. Misri në thes ishte i lagur i tëri. Kur e vëreti këtë gjë, pyeti: "Çfarë është kjo?" Burri tha: "Është lagur prej shiut." Kjo gjendje nuk i pëlqeu as pak pejgamberit ton të dashur. Nuk ishte sjellje e mirë që burri e kishte vendosur misrin e thatë sipër, ndërsa të lagurin poshtë. Pastaj, me qëllim që ta qortoi, e pyeti: "Atëherë, pse të laguri nuk e nxore sipër që ta përzieje dhe ta shikonin të gjithë?" Burri u turpërua shumë. U pendua shumë për atë që kishte bërë. Dhe derisa po largohej për aty, pejgamberi ynë i dashur tha: "Ai që mashtron nuk është prej nesh. Veçoritë që të shpijejnë në xhenet." Një ditë, kur pejgamberi ynë i dashur po qëndronte së bashku me shokët e tij, i pyeti ata: "Kush agjëron prej jush sot?" Shoku i ngushtë Hazret Ebu Bekri u përgjigj: "Unë po agjëroj, o i dërguari Allahut." Pejgamberi ynë i dashur përsëri pyeti: "Cili prej jush ka shoqëruar xhenazë sot?" Hazreti Ebu Bekri u përgjigj: "Unë kam shoqëruar, o i dërguar i Zotit." "Mirë," tha pejgamberi. "Cili prej jush ka ushqyer një të varfër sot?" Përsëri Hazret Ebu Bekri i tha: "Unë e kam ushqyer një të varfër sot." Pejgamberi ynë Alayhis Salam përsëri pyeti: "Cili prej jush ka vizituar një të sëmur sot?" Përgjigja përsëri erdhi nga Hazret Ebu Bekri.
Unë kam vizituar o i dërguar i Allahut. Pas kësaj, pejgamberi i një dashur tha, ai i cili gjenden këto veçori, ai pa tjetër do të hy në xhenet. Unë nuk dua të jemi privilegjuar. Bibza e syrit të gjithësis, pejgamberi i një dashur, bashkë me shokët e ti, kishte dalë në një udhëtim. Gjatë rrugës i mori Uria, pejgamberi i një dashur u tha sahabëve të përgatisnin ushqim. Prandaj, sahabët me njëherë bën një ndarje punësh. Për ta përgatitur ushqimin, do të prisnin një dele. Njëri nga ata tha, e presun, tjetri u hodh. Unë e rrip, një tjetër tha. Për ta gatuar, e gatuaj unë. Pejgamberi i një dashur, kur pas se po bënin punë së bashku, u gëzua shumë. A i tha, me që qenë ka kështu, edhe unë do të mbledh dru. Me gjitha të, sahabët nuk ishin të knaqur që profeti i tyre i dashur të bënd të punë. Ata i than, o i dërguar i Allahut, e bëjmë ne çdo punë, mos u mundoni fare ju. Mirë po profeti i dashur u aktheu duke u thënë, unë besoj me zemër se ju e bëni çdo punë, por unë nuk dua të qëndroj ndar nga ju. Allahu i lartë nuk do që robi i tij të qëndroj veçantë nga shokët. Sahabët u admiruan edhe një herë nga drejtësia dhe modestia e tij. U ngritën të gjithë së bashku dhe ju vonë punës me gëzim.